Shtetet e Bashkuara të Amerikës njoftuan se Teherani, aleati i regjimit të Damaskut, mund të marrë pjesë në bisedimet për krizën siriane, duke paraqitur njëkohësisht vullnetin për të intensifikuar sulmet kundër xhihadistëve të grupit shteti islamik ISIS. Sekretari i shtetit John Kerry do të marrë pjesë në fundjavë në Vjenë në bisedimet për gjetjen e një zgjidhje politike ndaj konfliktit sirian në kuadrin e takimit të parë javën e shkuar mes SBA-s, Rusisë, Arabisë Saudite dhe Turqisë. Ne presim që Irani të ftohet të marrë pjesë, njoftoi zëdhënësi i departamentit të shtetit John Kirby, duke folur për një skenar që përbën një kthesë diplomatike të madhe përballë luftës që ka shkaktuar më shumë se 250.000 të vdekur që prej vitit 2011. Por përgjegjësit amerikanë nuk e kanë theksuar se kush do të transmetojë ftesën për Teheranin dhe as nëse prisin që Republika Islamike të pranojë.